Avokatu i popullit Igli Dodozani gjatë një takimi me kreun e komunës Pustec në Korçë, e njohur si zonë me minoritar Maqedonas, ka nënvizuar se ka ardhur koha që qeveria shqiptare të miratoj një liq për minoritetet. Dodozani tha gjithashtu se institucioni avokatit të popullit aktualisht ka ngritur një grup pune e cili do të vizitoj zonat minoritare në Shqipëri dhe do të pregatis një raport për Parlamentin e Shqipëris bazuar mbi të drejtat e tyre. Për shtetin shqiptar, për institucionin avokatit popullit, minoritetet mbeten një pasuri kombëtare, të cilën ne duam ta trajtojmë vazhdimisht me të gjitha të drejtat që ju takojnë, sipas konventave ndërkombëtare, sipas kartës europiane të drejtave të minoriteteve. Gjithashtu, ne si avokati i popullit mendojmë dhe kemi bërë rekomandimet tona që ka ardhur dita që të kemi një ligj për minoritetet, ku të ketë një përkufizim të qartë të termit minoritet. Ky është një rekomandim që vjen jo thjesht nga avokati popullit, por dhe nga Komisioni Europian kundër racizmit dhe diskriminimit. Dodozani siguroi kryekomunarin e Postecit Edmond Temelko dhe për reformën territoriale që sipas tij do të ketë parasysh të gjithë sensibilitetin dhe realitetin minoritar në Shqipëri në përputhje me kartën europiane të të drejtave të minoriteteve. Gjatë qëndrimit në Pustec, përmes një batute avokati popullit i ka kërkuar kryekomunarit të zëvendësoj flamurin kombëtar, i cili valvite i dëmtuar në oborrin e kësaj komune. Në mënyrë miqësore, i këshillova kryetarit që të ndryshoj, të rregulloj flamurin shqiptar që është aty, sepse në fakt është një gjendje jo të mirë, është pak i grisur, dhe kryetari më premtoi që do ta bëj këtë gjë sa më shpejt. Dhe kjo do t'ishte një gjë gjithashtu e mirë.